shkruan Luciano Boçi. Çimhoxha, kandidati i Bashk Fitojmë në 14 maj, ishte fitues pa votat e burgut, por kolegji i partisë vendosi ribërjen e tyre. Tani në Korrikna fiton ky tjetri me vota shumë e më shumë. Po pse elektorati i vogël i Rrogozhinës me shumicë konfirmoi kandidatin e PS-s, u bën gjë pishmar Rrogozhinasit? Apo ky çimi i poshtër e drejtoi këtë muaj keq virtualisht Rrogozhinën? Apo ky tjetri mbi kale transformoi Rrogozhinën për një muaj në parajsën e ëndërruar? Mos ndoshta lumturia e popullit është kaq e lartë sa ne toksorët e vdekshëm nuk kemi sy për ta parë? Apo janë kënaqur shumë inceneratorët me korrupsionin, me kanabisin, me bujsinë që s'ka fonde, me çmimet pa tavan, mos kanë dikuar vallë vapa dhe nuk e dim? Jo. Do shta kjo ulja euros, e kështu ja kemi bërë Europës rrupsup, një me një ja kemi bërë. A, ndo shta nafta 1.8 euros i askun në Europë? Po pse në fund fare, a ka zgjedhje në Shqipëri? Zgjedhjet kanë vdekur, çdo gjë zgjedhore është një neveri e pashtershme. Njerëz, mos keni iluzione, neveria luftohet dhe regjimet përmbysen, barku që e polli është rilindur. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.